Edhe Berisha i izoluar në shtëpi. I ta thema ka lidhje me opozitën, po... unë kam vetëm një kuriozitet në këtë çështje. I cili, kuriozitet i cili me bënd të vënë në dyshim, ose të më tepër të kërkoj informacion, po s'kam se kujt ja kërkoj, po... i çfarë natyre është ky hetim? Në më dhe sa për një informacion të përgjithshëm, dy janë mënyrat se si ndjeke penale, pra prokurorët, mund të hetojnë për pasurinë e dikujt. Ose në kuadrët një procesi penal, pra e marë në hetim apo i pandehur për një vepër penale, pa? Dhe bashkë me këtë hetim penal, hetohet dhe pasuria, kjo është rruga klasike penale, ose rruga dytë është rruga e poshtër, e ligjit të poshtër shqiptar, që i prezumon shqiptarët mafios, që është ligjë antimafia. Si pas të cilit, mund të hetohet dhe verifikohet pasuria e cilit do, për të cilin ka dyshime që mund të këtë kryer në vepër penale, kaq mjafton, dyshime dhe indicie bilas prova, jo, dhe mbi këtë bazë i hetohet dhe i verifikohet pasuria e cila çon në sekuestro dhe me konfiskim, pavarësisht çfarë ndodh me veprën penale. Këto janë dy mënyra. Tash unë nuk e di se në cilën nga mënyrat po verifikohet. Po veprën spak, okay. Se kam idenë për të gjë. Por në cilën do të qoftë. Po si është edhe si akt, ë, në cilën do të qoftë për këtë procedurë. Tani unë jam kundër ligjit antimafia. Unë jam kundër prezumimit kolektiv që shqiptarët janë mafioz. Pik. Kjo, unë nuk besoj që shqiptarët janë mafioz. Jam kundër, kam qenë dhe mbetem kundër. Unë jam për po të bashkuar se mirë shqiptar. Po nuk më intereson mesazhi publik përpara se të shprehen për Ilir Medën apo për Monikën, për cilën unë kam përveç se një ndjesi, po themi, keqardhje personale. Unë nuk dua t'i shoh keq këto njerëz, për shumë arsye. Okay. Po nuk është kjo tema, besoj, dhe nuk dua që të bëj leve këtë, unë dua që t'informoj publikun eksakt me këtë gjë. Prezumimi i të qenit mafioz kolektiv është i pa pranushëm. Është i pa pranushëm. Pik. Unë besoj, fort besoj, se duke nisur edhe nga tipologjia e krimit, përfshirë dhe krimet në natyrë politike, të nivellit lartë, nuk bëhen për shkak se janë mafioz. Shqiptarët nuk janë mafioz. Shqiptarët mund bëjnë krime nga më monstruoze, po jo për shkak se janë mafioz. Shqiptarët mund të vjedhin, po jo për shkak se janë mafioz. Dakor. Është po jo pra jetë dakor, se është një sigur, shteti që nuk ka fytyrë dhe nuk ka sy, e nuk ka dorë të tregoj gishtin e akuzës, të vërë gishtin në plagë, është shtet karagjoz, i fut gjithë me i thes. Nuk është kështu. Po të them edhe një detaj tjetër. Çfarë? Që ti hetosh pasurinë dikujt, një zyrtar i publik. Duhet ta marrësh indicien nga LDKP-ja, jo nga kallëzuesit e rrugëve, nga kallëzues popullor. Duhet që i le të këpëja, se në randë përë, zyrtari publik e ka të deklaruar pasurin, ma. Ligje antimafia është bërë për mafiozit se s'ka ku të deklaroj pasurin. Dhe nuk është njësoj, si e që deklaron, si e që së deklaron. Nuk mund tjetë ku njësoj. Zyrtari e ka të deklaruar pasurin, ma. Pasuria zyrtarit është të deklaruar vit për vit. Dhe në të lutën. Me ato që deklarojnë janë në regullë gjithë zyrtarët. Jo, jo, avash. A i shkurësi. Të lutëm. Dhe ligji thot, dhe logika thot që duhet jetë institucioni administrativ që ka bërë hetim administrativ për ty, ka gjetë shkeli edhe ta referon të prokurori. Kështu fillon hetimi. Dhe me kallëzues popullor që i bën me lek. Ka kallëzues popullor, e diti që ka kallëzues popullor? E dim, ma janë kallëzues popullor, e dim se si funksionon dhe me kallëzime. Kjo është një nga rastet. Ka shumë njerëz që thonë mirë jo bëjmë, kjo është tem tjetër, kjo është arsyetim politik, njerëz që rrjeshtohen sipas tifoz lekut, lutem. Do të na sipas tregoj drejtësia pastaj nëse. Po te cila drejtësi pas për drejtësinë po flas? Nuk po flas për Ilir Metën. Po flas për drejtësinë, që është shtremët. Okay. Sepse me këtë formulë mund të haj kushdo. Çohet një Hasan Hysen atje, i japin 100.000 lekë, bëj kallëzim, ka pasuri, hopa, hopa, 5 lajme mrapa. Okay, nëse s'kam fundos dali pas. 5 lajme mrapa, 40 kamera atje te dera Spagut dhe ti fillon një skrutinitet i paparë ndaj teje. Bën lajm Ilir Meta, se është njëri politik, po e dini sa ka si Ilir Meta që si njef kush? Sa të dush, okay. Sot në Spag, për shkak të këti prezumimi mafioz.
Kjo është pa drejtë. Dhe nuk i takon spakut kjo asetimi, i takon politikës qelbën në Shqipëri, e cila nuk pranon të vendos gishtin në plagë. Gjithë thot, kriminelit kriminel, vrasësit vrasës, hajdutit hajdut, politikanit hajdut korruptuar të korruptuarit, okay. Po i fut gjithë këthejës, a fuçkatja dhe të tëtohet pasuria. Mirë. Kjo është pa drejtë. Çani, pse Ilirmeta sa herë që spaku është aktiv, duket sikur e humbet durimin dhe lëshon fjalorin ndaj Dumanit, e dëgjuam edhe sot, e kemi dëgjuar edhe më herët. Është strategji e përballjes ndaj spakut apo Meta është vërtet i shqetësuar në gjykimin tonë? Ti si e lexon sjelljen e Metës?